Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin ton. Dy vajzat e zhdukura më një janar në Tiran, dyshime që ngre në në e njëras për vajzave. Dy vajzat të dëleshente që janë zhdukur në ditën e partë të këti viti në Tiran janë Kesi Ahmetaj dhe Mojna Hajdare. Ato u thanë për indërve se të të shkonin tek një shoqe e tyre për bashkot për të uruar vitin e ri, por nuk u këthyen më në shtëpi. Nëna e kisi Ahmetaj dyshon se vajzat i kanë rëmbyar dhe kanë trafikuar. Ajo thënë se vajza vajzat saj është sëmur dhe kanë nevoj për mjekim. Dyshoj që i kanë rëmbyar dhe i kanë trafikuar. Vajza është sëmur dhe kanë nevoj për mjekim, ka thënë nëna e kisi Ahmetaj. Policia ka marrë dëshmi të familjarve dhe ka kontroluar edhe dalit nga vendi, por nuk është gjitur ende asë një gjormë. Dy gjeshtë të mbëdhjet vjeqaret rezultojnë të zhdukura që nga data një janar. Si pas familjarve, ato me vete kanë marrë kartat identitetit dhe njësa si parash. Njëherë e fundit, vajzat e mitura janë partë të këqyteti studentit, sa ka ishë vion akoma krukimi i tyre nga ana e policisë si dhe e familjarve. Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.